Ky ritëm është i marshit Bashkimi i Shqipërisë, i kompozuar më 1881 e që ju kushtua lidhjes shqiptare të Prizrenit. Me këtë kompozim të Palo Kurtit, edhe u hap konferenca shkencore ndërkombëtare Lidhja Shqiptare Prizrenit. Veç shumë akademikëve, në këtë ceremoni erdhi edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Historiani në petkun e liderit të shtetit i dha një vend të veçantë beslidhjes shqiptare të vitit 1878. Sipas Thaçit, kjo ngjarje bëri që vendet e Evropës t'i shihnin me një sy tjetër shqiptarët që aso kohë po synojnë të asimiloheshin. Me lejtë që shorë 1878, përfasus të gjitha viseve shqiptare në Prizren, pra krijua në organizatër me karakter politik, ushtarak dhe ekzekutiv, që t'i kundërvije i syvnimit e sopnimit të tokëve shqiptare me të gjitha mjetët. Tha që tha se lidhja e Prizrenit, 140 vjetori së cilës po shënohet tani, i api rrugë pavarësisë së Shqipërisë, si dhe frymëzoi gjenerata deri në themelimin e UÇK-s dhe proceset tjera që i dhanë pavarësinë edhe Kosovës. Derisa këto dy vende sipas ti, tani janë më mirë se kur më parë. Shqipëria është vend antar i NATO-s në rrugë drejt ndërtimit në Bashkimin Evropian. Shteti i Kosovës është konsoliduar si shtet në rrugën e mbrëmshëm, ashtu edhe në ndërkombëtar. Krejt ky organizim po bëhet nga Akademitë e Shkencave të Shqipërisë e Kosovës. Çishte lidhja e Prizrenit, por mbas 120 vjetësh studiuç juve keni sjell kontribute të reja, sillni dokumenta të cilat hapin diskutimet. Mendimet e studimet për lidhjen e Prizrenit në këtë konferencë dy ditore do t'i japin edhe shumë studiues të tjerë në lëmin e historisë. Kjo padrejtësi shihet edhe me